بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد الله نفعل أن دري بريتي فالي أذن ديم كركوي دش ميسا نوكي تاكون أدوري من أسكود من دريت بروفة صلى الله دس محمد أشرف دي درقوري تي باچ أذن مشير الله وشوشن بيتا بي فاميدي نتيم بي شوكت تي دن بيتا جيت أتا چي پرسيد المتمير دل ديتن اكيامتت پاسي جيمي نكت موي تمادرشم كو زمرا بسمتاري تزبوتت Dhe ata që janë largu nga Allah Azza wa Jall ose nga Zoti i tyre e kanë një shans mirë që të pendohen dhe të kthehen Allah Azza wa Jall. S'ka fare dyshim se çdo gjë e cila ia zbut zemrën besimtarit do të jetë mirë se ardhur gjatë këtij muaji, sepse në esenc gjithë ato adhurime që i bën besimtarit gjatë këtij muaji i zbutet zemra e tij, dhe shansi mirë që të pendohet tek Zoti i tij, edhe që të kërkoj falje për gjunat e tij. Tek Allah Azza wa Jall ditën e Kiametit nuk shpoton përveç ai i cili shkon me zemër të pastër. Illa men et Allah e bi kalbin selim, përve që aji i cili shkon Allah me zemër të pasër. Adit nuk ban do bi as pasuria, as fëmit, as shoshiria e as familja. Adit e do të bëje do bi vetëm se zemra jote. Zemër e pasër nga çdo dyshim dhe zemër e pasër nga çdo epsh. Kjora ban me di që besimtarit du që të përgaditet seriosisht, edhe ta more këtë qështje si seriose, do thot që ta përmisoj zemrën e ti. E, në vazhdimësi të lexon dëgjon edhe të merret me vepra që ja zbusin zemrën e tij. Në shëriatin Allahut ka ndarë shumë ajete, po dhe hadithe që flasin këtë tematik me qëllim që të zbute zemra besimtarit, edhe që të rikujtim për te se çfarë do të ndodhë në këtë dunjo e në veçantë do të ndodhë në ahiret. Sepse në përgjithësi, hadithe që janë hadithet e ditës së kiametit që janë hadithe të cilat e zbusin zemrën, hadithe paralajmëruese, hadithe shpresdhënse, hadithe të cilat besimtarin e kthjellin. E sot me lejnë Allahut unë të flasë rreth një hadithi, shkurtimisht hadithit pejgamberit Allahut xhel përsa i përket pamjes së Allahut dhe përsa i përket urës së siratit. Hadith që transmeton Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, ku e cek Ebu Hurejra thotë se pejgamberin Allahut azza wa xhel e pyetën sahabët një ditë prej ditëve. Edhe i tha një rasulullah, a e shohmi ne Allahun ditën e Kiametit? Do thotë ishte pyetja e sahabëve radhiyallahu anhum, ishte që a e shofin Allahun ditën e kiametit. I tha pejgamberi Allahut, ju a shtyheni njëri me qetrin, kur e shikoni diellin, kur në tërë nuk ka mjegla? I tha njo ja Rasulullah, nuk shtyhemi, për arsye se gjithë e shofmi diellin, nuk ka mundësi, nuk ka nevoj, do thot, për arsye se nuk ka mjegla, edhe shije qartë, edhe gjithë rrimi që ndrojnë vendin ton dhe e shofim diellin. I tha pejgamberi Allahut, po a e shifni hënën, kur është natën e Bedrit, kur është e pastër, e çiltër, kur ndriçon nata e 14, a shtyheni njëri me qetrin, kur nuk ka mjegullo dhe nuk pengon shikimin e saj, tha njoja Rasulullah. Tha edhe ju do të shifni, tha Zotin tuaj, tha ashtu qartazi ditën e kiametit. Pastaj pejgamberi Allah tha që a ditë e Allah do t'i tuboj gjithë njërzit, mahsher, vendtubim, vendtubimi cili do t'jeti gjërë, toke, gjërë, e rrash, edhe a ditë e do t'uboj në gjithë. Edhe pejgamberi Allah tha që a ditë e do t'a pasoj gjdo njëri atë që e ka adhuru. A i cili e ka dhuru dillin do të shkon pas dillit. A i cili e ka dhuru hënën do të shkoj pas hënës. A i cili e ka adhuru çdo gjë që adhurohet jashtë Allahut do të thotë tagut do të shkoj pas atyre që i ka adhuru. Edhe pastaj do të mbetet ummeti me gjithë hipokritët e saj. Derisa tha pejgamberi Allahut do të vijë Allah me pamjen e tij reale, të cilën ata e njohin, edhe kanë përmethonën ose Allahut do thotë që unë jam Zoti juaj. E ata kanë përmithon besimtar që ti je Zoti jon, edhe do të shkojnë pas Allahut. Edhe pastaj Allahut do të shtrinje urën e siratit mbi xhenem, edhe thot pejgamberi Allahut që unë do të jem i pari i cili do të heci në përter, edhe me mu do të vije edhe ummeti im, edhe luqja e pejgamberve asaj dite do të jetë Allahumme sellim, o Zot shpëtim, o Zot shpëtim. Edhe thot që në urën e siratit do të ketë kanxha apo çengela të cilat do të qenë aty, edhe do t'i prekin njerëzit të cilat do të kalojnë, do t'i kafshojnë ato, do t'ja marrin mishin e tyre, do t'i rrëzojnë sipas gjunave të cilat i kanë bërë. Thot pejgamberi Allahut, thot se ajo është sikurse gjembi i Sadanit. Thot a e keni po gjembin e Sadanit? I thojnë po ja Rasulullah, e kemi po. Thot përveç se unë nuk e di se sa do të qetë madhështia e tyre, do thot num ajo madhësia e saj. Do thot këtë e di vetëm se Allah Zogjel, e puna atyre do tjetë që njërësit t'i kape si pas gjunave që i kanë bëhe, disa do t'i hedhe në zjarëmin e gjenimit.
edhe do tot deri sa Allah Azza wa Jall cakton në mes njerëzve se çfar kush ku do të shkon, edhe pastaj do tot Allah Azza wa Jall nëse dëshiron do tot që ndonjërin ta nxjerrë nga zjarmi i xhenimit, i cili ka dëshmuar për njësimin e Allahut, ka qenë njësuesi i Allahut, i urdhëron me lek që të marrin ta nxjerrin nga zjarmi i xhenimit, edhe atë do ta njohin sipas sipas shenjave të sejdës që i ka pasur në të, e Allahu i ndalon vendeve të sejdës ku bie besimtari që ti preke zjarmi i xhenimit, ata nxjerrin nga zjarmi i xhenimit, pastaj të djegur ashtu do të futen ose do të lahen me një ujë i quajtur uji i jetës, edhe kështu kthehen do thot prap në lëkurë atyre, kthehen do thot në gjendjen që ka qenë do thot marrë. Kja dy do thot i shkurti pejgamberit Allahut, në esencë është edhe kjo qërë pjesë hadithit që do të flasim nesër për themelin Allahut, po sot do thot sado pak për çështjen e pamjes Allahut edhe çështjen do thot urës së siratit. Do thot që pejgamberin Allahut Azza wa Jalla kanë pyetur sahabët, e kanë pyetur sahabët për çështjen e pamjes Allahut. Kjo është shumë e rëndësishme që besimtari ta kuptojë që Allahu Azza wa Jalla në dunjë nuk shihet. Sahabët e kanë ditë këtë gjë shumë mirë, prandaj edhe i kanë thonë pejgamberit Allahut: "A ka mundësi që të shihet Allahu ditën e Kiametit?" Pikpyetja e tyre, interesimi i tyre ka qenë se ditën e Kiametit ta shihet, jo në dunjë, sepse në dunjë nuk ka mundësi për me pa. Nuk e ka pas pejgamberi Allahu Azza wa Jalla, nuk e ka pa askush Allahu Azza wa Jalla. Andaj ai i cili pretendon që e shef Allahun në këtë dunjë është rënasat, edhe bën shpifje. Bën shpifje se e ka pa Allahun Azza wa Jall, sepse është e pamundur që Allahu Azza wa Jall të shihet në dunjë. E do thot me këtë sahabët na kanë bënë me dije qartë që ata që pretendojnë ose disa evlija të ashtu quajtur evlija, siç folëm edhe për evlija të Allahut ligjëratën e kaluar, që thonë që e kemi pa Allahun, ose disa mendojnë që nëndër e shohin Allahun, siç thot ka e kanë pa nëndër Allahun, këto janë do thot rrënë dhe ai ka ardhur shejtan, i cili i ka mashtruar ata, edhe i ka bin që ka qenë Allahun, në sens ai ka qenë shejtan, pavarësisht drita e cilat ka ardhur, nuri i cilit ka ardhur, pavarësisht gjithasaj do thot që njerëzit mendojnë që duket në pamjen e Allahut mirë, po në sens do thot Allahu nuk shihet në dunjë, dhe ne Allahun nuk e shohim dhe ne nuk e njohim përveç se nëpërmjet cilësive dhe emrave që i ka përshkruajtur Allahu. Prandaj edhe besimtar ditën e Kiametit kur ka për me thon Allahu që un jam Zoti juaj, kanë për me thon po, ti je Zoti jon, për shkak emrave dhe cilësive që i ka cek Allahu. Prandaj mësimi i emrave dhe cilësive të Allahut është shumë me rëndësi dhe është shumë me vlerë, e besimtari nëse i mëson ato ka për me njohë Zotin e tij. E në këtë rast do thot sahabët e pyetën, edhe i than do thot që a ka mundsi, i than pejgamberi Allahut ju tha ditën e Kiametit do të shihet, mirë po në dunjo do thot kjo është e pamundur. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall në këtë rast i përdori një metodë arsimi, metodë mësimi, edukimi, për arsye se i mori shembuj praktik, shembuj të mirë. Kjo ta bën me dije që ne zakonisht kur i mësojmë njerëzit duhet të përdorim metoda praktike për ta kuptuar më qartë, më mirë. Dhe pejgamberi Allahut Azza wa Jall ju dha do thot një shembull madhështor. Tha ju tha a e shifni tha diellin, a shtyheni njëri me tjetrin për me po diellin i cili është i pastër, i çiltër? I tha njëja Rasullullah, do thot nuk shtyheni asnjëri, asnjëri tha nuk shtyhemi njëri me tjetrin. Po a e shifni hënën? Jo. Do thot kur shtyhemi asnjëri nuk shtyhemi për me po hënën. Pejgamberi Allahut Azza wa Jalla ja bëri me dije se edhe kështu do të jetë edhe pamja ditën e Kiametit. Gjithë kanë për me pas Zotin e tyre. Dhe i morin si shembuj dy yje që janë do thot më të mëdha, diellin edhe hënën, edhe që bëjnë dritë shumë dhe janë që bukura shumë dhe janë të mrekullueshme shumë dhe janë krijesa të Allahut. E atëherë çfarë mbetet për bukurinë e Allahut? Nëse këto dy i mor si shembull pejgamberi Allahut dhe u bëri me dije se pamja e tyre është e bukur dhe njerëzit dëshirojnë që t'i shohin ato, dhe shikimi i ka ato është i dëshirueshëm sepse janë të bukura, e atëherë çfarë mbetet me bukurinë e Allahut? Që Allahu është më i bukur. Nuk ka mundësi një krijesë të krijohet të krahasohet me krijuesin. Edhe bukuria e krijesës që të krahasohet me krijuesit. Asnjësi, sepse krijuesi është më i bukur se çdo gjë. E do thotë që pamja e Allahut është e bukur dhe kënaqësia e pamjes së Allahut qen ka kënaqësi dhe nuk ka kënaqësi më të mirë për besimtarin sesa të pamurit e Allahu ditën e Kiametit. Prandaj xhenetlit do ta shohin çdo xhumë Allahun dhe para saj do ta shohin vendtubim. Dhe kjo është për sa i përket xhenetit Allahut, kënaqësia më e madhe që e kanë banorët e xhenetit. Nëse
çdo begati e xhenetit është e mirë, dhe çdo begati që nuk mundet para mendot, dhe çdo begati shpresohet, atëre kur shihet Allahu çdo begati harrohet atë ditë me pamjen e Allahut xhel. Pra begatia më e madhe që e fiton robi atë ditë, ditën e kiametit, është pamja e Allahut xhel. E do thot kënaqësia në shikimin, në fytyrën e Allahut është kënaqësia më e madhe që e përjeton besimtari. Dhe këtë synon dhe për këtë ne punojmë këtë dunjë. E do thot që pejgamberi Allahut kur asolli këto shembull, nuk asolli kot u bëri me dije, do thot qartë se atë ditë do të shihet dhe ju nuk do të keni shtyrje njëri me qëtën për me po, kretë keni me po me lejnë Allahut. Dhe pamja e ti do thotë pamja Allahut është më e bukura. Ajo që është problematike është që ka nga njerëzit që e mohojnë pamjen Allahut. Dhe kjo është për me torkeq, sepse ndoshta kjo do të bije shkak që Allahut i privon nga pamja Allahut ditën e kiametit. Janë disa grupe si që shërasti i Khavarijëve dhe Mu'tezilive dhe i Badive, të cilët e mohojnë pamjen Allahut ditën e kiametit. Ata thonë që Allahu nuk shihet as në dunjë, mirë po nuk shihet as në ahiret. Kjo është gabim, sepse ky hadith është bazë edhe i qartë që Allahu në dunjë nuk shihet, mirë po në ahiret shihet. Kjo është besimi i Ahlus Sunnetit. Dhe ne besojmë plotësisht me bindje të plotë që Allahun kemi për me pa, edhe në mahsher, sepse Allahu siç e thej ka do të vijë në pamjen e tij. Fillimisht jo. Edhe kjo është thot sprov. Do të vijë do thot në pamjen e kanë për me njohë besimtarët. Edhe do thot që Allahun pas kanë për me pa, edhe do ta shohin xhenet, do thon xhenetin e Allahut azu xhel. Prandaj thot Allahu wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Thot sa ditë do të ketë disa fytyra të cilat do shkëlqejnë, edhe Zotin e tyre do ta shohin. Tash është pyetje se jo besimtarët a e shohin Allahun apo jo, dhe hipokritët a e shohin Allahun apo jo. Ktu ka divergjencë mes dietarëve, sa do ta shohin jo besimtarët Allahun apo nuk do ta shohin Allahun azu xhel. E disa thonë që do ta shohin Allahun, mirë po kjo pamje nuk është pamje kenacie. Kjo pamje është pamje sprove, sepse do të tashojnë Allahun, edhe pastaj Allah do të vendoj një vel, një perde që mos shijet mo. Kjo është ndëshkimi i ran për ta, që mos shijet Zotë i tyre. Pra ndaj thot Allah, kella inne huma rabim jomi dhin le mahgjubun, thot ata thot do të ketë një vel që do t'i pengoje ata që tashojnë Zotin e tyre. E do thot disa thojnë se Allahu vetëm se u aparaqet vetën e tyre pak pastaj e vendon atë vel me qëllim që mos shihen, dhe kjo është ndëshkim, prej aty fillon ndëshkimi i tyre, mos pamja e Allahut azu xhel. E kjo do të thotë është një prej argumenteve që thonë që do të shihet edhe për jo besimtarët atë ditë. Një grup thonë që jo besimtarët janë të privuar nga pamja e Allahut dhe nuk e shohin Allahun azu xhel. Pikpyetja është hipokrit. Disa e cekin e do thonë që edhe ata nuk do ta shohin. Mirë po, sipas argumenteve që kanë ardhur, do thot cekët që hipokritët do ta shohin Allahun, sepse pejgamberi Allahu tha që do të mbetet ummeti i tij dhe do të mbeten edhe hipokritët bashkë me ta, edhe gjunaqar do thot së bashku me këtë ummet. E do thot që pejgamberi Allahu pastaj tha që atëherë do të bëhet mahsheri, do thot mahsheri është vend tubimi i njerëzve, do të tubojnë të gjithë. Gjithë i madh i vogël, njeri, xhin, grua, burr, i ri, plak, gjithë do të qëndrojnë ashtu para Allahut në këmbë 50.000 vite me qëllim që qapin llogari para Allahut xhel. Dilli do të qet pak më tepër se 1 kilometër mbi kokat e tona. E do të thotë që kjo ta bën me dije se çfarë nxehtësie do të ketë atë ditë, mos mashtrojë ndonkush që ndoshta ajo që e përjeton këtë dunjë, këtë dunjë nga nxehti mendon se do ta përjetojë edhe atje lehtë, jo. Sepse para mendoj sa mijë kilometra është dielli larg neve. E para mendoj si do të qet atë ditë me lehen Allahut, dilli do thotë ditën e kiametit. Afër. E atë ditë ndoshta gjithve tash ju rikujtohet hadithi i pejgamberit të Allahut, ku e cek për 7 persona që do të jenë në hijen e arshit të Allahut xhel. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ne shpesh e dëgjojmë atë hadith. Mirë, pa është problemi se e neglizhojmë, sepse ato 7 që janë cek në hadith nuk janë cek për kot. Vepra që i bashkon ata 7 në hadith, ka diçka që i ka cek pejgamberi i Allahut, sepse ka qenë hadithe që janë cek për persona të tjerë. Mirë, po në këtë rast, këta 7 që janë cek është ajo friga ndaj Allahut që e kanë pas ata 7, që e kanë pas vetdijen për mbikëqyrjen e Allahut që është për ta, e kjo ka qenë shkaku i tyre dhe dashuria e Allahut dhe shkuarja pas veprave që ta shtojnë dashurinë për Allahun, i ka bën këto që prej atyre 7 që janë në nijen e arshit të Allahut. E a ditë kur krejt janë ashtu në mahsher, krejt para mendohet i tash me të marr edhe me nxjerr tash jashtë me një vend i cili është një hapësirë gjatë, edhe tash me marr ashtu lakuriç gjithë. Mi marë me vendosë, para me ndodhe dile me qenë nxet,
si ka për me tarë era, si sa ka për me qenë, se cili ka për me thonë lartë me, lartë me. Edhe nuk i intereson as kujt për as kënd, ashtu ati të do qëtë. Krejt ashtu, prandaj e pyeti Aisha, i tha ja Resulallah, tha po edhe burrat edhe gratë bashkë ashtu lakuriq, po, sepse as kujt nuk i intereson për as kënd. Se cili për vetën, se cili thot nefsi nefsi, veqa ime, veqa ime. Kështu du që qëtë besimtari në dunjo. Edhe në dunjo thot veqa ime, kur ashtë në pyqe, halal i harami. Jo mja bo qefin qetri, qetri qo. Se cili une, sepse atite nuk ka më qef. Atite se cili për vetën e ti. E prandaj për nga mirë i Allah t'i ceki imamin e drejt. Imam i drejt është do thot qëllimi edhe për udhëheqjen e drejt, disa i përfshin do thot edhe për përgjecin në aspekt do thot më ngushtë, përgjecin e familjes e kështu me radhë. Çështja do thot imam i drejt. Do thot prisi i drejt, pastaj një person i cili e ka pas zemrën e lidhur me xhami. Pastaj ai person i cili e ka thirrë një grua e bukur dhe me pozitiv i ka thonë ejat bëjmë kurvëri, ka refuzu për hir të Allahut xhel. Personi i cili ka dhënë sadaka, dorë e gjatë e ka dhënë, majta nuk e ka pa. Personi i një iri i cili është rrit me islam. Ta njëtën e ti. Njëri kur ashtë i ri, epshë është maj fort. Dëshira teket janë matë mdo. Njëri ju dëshiron që shkon pas atyre. E njëri i cilje privon vetën nga jo. Edhe për hitë allot nuk shkon pas atyre. Nuk shkon diskoteka, nuk shkon vende ku ka harome për gjësi. Edhe privon vetën e ti nga jo. A njëri do thot, e ka privu vetën për Allah. E ka pengu epshën e ti. A allot do të shpërble këtëri. Për imanin e ti dhe për adhurimin e ti, edhe do të afusin atë hije ku nuk ka hije qëtër, përveç e hije e arshit të Allah të zëvëqel. E gjitha ditë ndoshta do të qëndrojnë kom, në dil, ata do të rinë flat. Do të kenë hije, është një hije e arshit të Allah, sepse ka, mësë pajtim mësë djetarëve, qëfar hije është ajo. Disa thonë që është hije që e bandë posash me Allah, për ta, e veçantë. Disa thonë që është hije Allah, kjo është gabim. Kjo është hija Allahut, do thotë që është gabim, për arsye se nëse themi që është hija Allahut, atëherë do thotë që edhe diçka pas ka mbi Allahun. E kjo është e pamundur sepse Allahu është mbi gjithë. E më saktë është që është hija e arshit të Allahut. Është arshi e prej arshit vija jo hije që i mbulon ata, edhe i pengon që mos të kenë vapë edhe mos të kenë nxehtë. E do thotë që atë ditë çdo gjë zëri Allahut, atë ditë Allahu i shikon gjithë. Edhe a dite nuk ka mundësi që t'i kja lot asgjë kur gjohi që fare. A dite do të qëndrojnë të gjithë gjunaqar i mirë, besimtar, jo besimtar, grua burë, gjithë do të qëndrojnë, do të para lot që t'japin logari. Pastaj i pët urdhër që t'pasohet gjdo njeri t'a pason atë që e ka adhuru në dunjo. Dunjo adhorohet dili, adhorohet hëna, adhoron idhuj të ndryshme, adhoron statuja të ndryshme, adhoron gjdo gjë e cila ose adhorohet tagut që i bie do thot, në aspektin në Shqip do thot i bie çdo gjë që adhurohet jashtë Allahut azza wa jall. Edhe ndonjëri mund që thot pa ka mundësi që të adhurohet njëri, po. Isa adhurohet. Adhurohet. Mirë, po Isa është i kënaqur, nuk është i kënaqur. Adhuron me lekt, adhurohen. Adhuron njerëz i krijes, adhurohen. Mirë, po kusht është që edhe ai që është i kënaqur me adhurimin që i bëhet atij. E prandaj do thot besimtari është mirë që ta kupton këtë. Se gjithë ato zotra që i kanë marrë dunjo, do t'i pasojnë në ahiret. Prandaj jepet urdhër që se cili të shkon pas asaj që e ka adhuru. Ata që kanë adhuru dilin, shkojnë me dilin. Ata që e kanë adhuru hanën, do të shkojnë me hanën. Ata që e kanë adhuru një idhuj qëtër, shkojnë me ta. E prandaj thot Ibn Mesudi, thot se adite thot do të vije një thirs nga qili dhe ka për me thonë, ojë njerëzi, thot Allah thot juve ju krijoj. Dhe juve ju përsosi, a nuk është drejtësi prej Allahut që ju pasi nuk e pasuat Allahun, shkoni tash me ata që i pasuat në dunjo kanë për me thonë po. E atëherë i thuhet çdo njeri shkoni, shkoni me çdo njerin me umetin që keni qenë dunjo, edhe ashtu pasoj. Me transmetim çetër thotë që Allahu do ta marrë robin. Edhe ka për mi thonë atë ditë, o robi im, unë të fisnikrova dhe unë të martova dhe unë ti nënshtrova kuajt edhe delët ti dhash gjitha begatit amharove. Ka për me thonë, po o Zot, tarova. E Allah ka për mi thonë ati, ashtu si shumë harrove sot, ose në dunjo, unë do të harroj tash. E merë dytën edhe i thotë, atë fisnikrova, atë nderova, atë martova, atë begatova, atë adhash këtë edhe këtë edhe këtë, këtë i dhash, po, e tash amharove, po o Zot, harrova në dunjo. Si më harrove në dunjo, unë e tash ty të harroj në ahiret. Vjeni tretja dhe thot, o Zot, unë e thot, besova. I besova libri tanë, i besova pengameri tanë.
Unë u fala dhe agjërova. Ka për me thonë Allahu, a ta sjellim një dëshmitar për këtë që të sjellim te pretendon. Ai mendon se kush është ai. Atëherë Allahu thot, mbylljani gojën, le të dëshmojnë gjymtyrët e tij. Ky është munafik. Ky mendon që në dynjë i ka mashtruar njerëzit. Edhe e ka adhuruar Allahun mesin e muslimanëve. Mirë, po tek Allahu nuk ka mashtrim atdite. Atdite do thot, atdite me lenë Allahut, Allahu e di shumë mirë kush ka qenë. Edhe do të dëshmojnë gjymtyrë. Çdo gjymtyrë e jo që do të dëshmojë për veprat e tua se sa ke qenë i sinqert. Dhe ai ke vepruar me të vërtetë. Koma jote do të dëshmon për namaz. Gjymtyrët e tua, prandaj ne kur themi subhanallahu, kur themi për çështjen e të shpive. Kjo është qëllimi, do thotë, që atdite të dëshmojnë edhe këto, se e ke madhruar Allahun ose e ke falendruar Allahun me këto. E atdite ky munafik ose soi i tij nuk do të kenë mundësi që të hikin ndëshkimin e Allahut. Edhe pastaj vjen do thotë thirrthirsi, edhe thotë pasoni çdo njeri umetin e tij. Edhe prej atyre që do të pasojnë do të ketë do thotë do të pasojnë edhe taguta. Taguti është siç e seka çdo gjë që shkakton tejkalimin e kufive nga njerëzit përsa i përket adhurimit, ndjekjes edhe bindjes. Kjo është definicioni i tagutit. E do thotë që atite do të ketë edhe njerëzit që i kanë pasur edhe murgrit e tyre. Ata të cilët e bojnë halalin haram edhe haramin halal. E do njëri mund që thotë po dhe edhe ai qenë ka do thotë i adhuruar po, nëse ai e dëshiron. Edhe nëse halalin ta bën haram, edhe haramin ta bën halal, siç është rasti do thotë i tharëve të librit. Edhe këta do thotë janë adhurues të tyre, sepse ata e din shumë mirë që Allah e ka zbritën çështjen e një gjëje haram. Edhe ai ka shkuar e ka bë halal. Edhe e ka bë me bindje, edhe e ka ndryshuar vet, e ka ndryshuar librin Allah. Dhe ti e di dhe e pason nat, ti e ke adhuruat. Sepse nuk është e mundur një njeri cili me logjikë shëndosh edhe me iman që të shkoj pas ashtu. E ashtu kanë vepru do thot i thtarë të librit. Prandaj do thot do të pasun edhe ata. Unë e cepa ndaj edhe e qeka se qëfar është puna me isen edhe me melekt edhe me qërë njëzit që i kanë adhuru njëzit në dunjo, mirë pa ata nuk kanë qenë madhurimin, nuk kanë qenë knaqur madhurimin e tyre. Pa dyshim se do thot ata nuk bëjmë pjesë do thot në këtë çështje. Pastaj Allah subhanehu ve teala, siç e seka do thot pejgamberi Allah te ka cekse do të mbetet ky ummet. Edhe ummeti i cili do të mbetet, nuk dihet saktë do thot që është për qëllim ummeti i Muhamedit vetëm apo do të qenë ummetet prej te Ademi e deri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Para syve se edhe prej te Ademi deri tek ditën e Kiametit ose deri tek ummeti i pejgamberit, para se marr pejgamberi Allah, ka pas një sust Allahut. E do të tash është pikpyqja, do të qëtë, a do të mbetet vetëm se umeti i pejgamberit Allahut, me gjithë ato që janë brenda, apo do të thotë në përgjithësi umetet që e kanë adhuru Allahun dhe kanë qenë njësuës të Allahut. E do të thotë do të mbeten ata së bashku me munafikt. Me një ditë ka ardhë, do të mbetet çdo njeri që i cili e ka adhuru Allahun dhe ka qenë mëkatar apo gjunaqar, me transmetim ka ardhë, do të mbeten edhe njësuësit e idhëtarve të librit që kanë qenë idhëtar të librit në dunjë. E kanë adhuruar Allahun dhe nuk i kanë përshkruajt atij shok, sikur se rasti i Warakat ibn Nawfil, i cili ka qenë kone pejgamberit Allahut, mirë po nuk ka qenë në fenë e tyre. Ka qenë në fenë e pastërt Ibrahimit. Ka qenë në fenë e pastërt do thot pejgamberëve që kanë qenë më herët. Ka qenë njësuës i Allahut. Edhe nuk i ka përshkruajt Allahut ortak. E do thot që këta persona ose këta njerëz do të vinë, edhe do të vijë ummeti gjithë, me gjithë hipokrit. E hipokrit do të fshihen atë ditë pas tyre. Do të mendojnë se pasi shpëtuan dunjë dhe u fshihen pas muslimanëve, dhe s'pat mundësim që të dallohet njëri prej qerve, edhe ashtu do të jetë ditën e Kiametit. Mirë, po realiteti do të jetë ndryshe, sepse besimtar kur do ta shohin Allahun, atë ditë do ta njohin. Edhe pastaj do thotë do ta shohin siç e ceka unë me emra dhe cilësitë e Allahut. Do gjone nuk ka mundësi për me njoftë Allah nëse nuk ja njef Allahut emrat edhe cilësitë e Allahut. S'ka mundësi për me njoftë. Nuk ka mundësi ti për me ditë kur i ban gjuna Allahut se shka dush me bo nëse ti nuk e ke mësu para praktisht që Allah pendim pranus. Edhe Allah është gjithë më shirëshëm se ti nuk pendosh, sepse ti nuk e ke këtë bindje dhe si beson. Mirë po kur e di që Allah është pendim pranus, edhe Allah e pranon pendimin, edhe Allah falë kur gabon i ngren durte edhe lutë Allah. Kur e di që Allah e pranon luqen, atëherë çka bën? I ngret duart edhe lut Allahun nëse u çel. Do thotë që mësimi i emrave dhe cilësive të Allahut për besimtarin është shumë me rëndësi. Kjo është shumë më shumë me rëndësi se sa shumë gjëra tjera që i mësojmë ne.
Ne për shumë gjëra dim, mirë po kurashim pyetje, emrat e cilësit Allahut nuk e dim, s'lexojmë. As nuk e dim çka do të pendim pranë. As nuk e dim çka do të mëshirues. As i gjithë mëshirshëm. As cilësit që i ka cek Allahu kanë qenjes së tij. Që Allahu ka dorë, dhe Allahu ka këmbë, dhe Allahu ka, Allahu qeshet, dhe Allahu het, do thot, krejto, mirë po nuk përshkruan me cilësitë e njerëzve. Dhe nuk përngjasohen me to. Dhe nuk ka mundësi që cilësitë e njerëzve të qenë njëjta me cilësitë e krijuesit, ose krijuesit ketë cilësitë krijesës së tij. Jo. Nuk ka përshkrim njëjtë, nuk ka do thot, nuk ka përputhje në to asesi. Përputhja është vetëm se në fjalë, jo në cilësi. E prandaj do thot, është mirë që besimtari të mësoj emrat e Allahut edhe cilësitë e tij, edhe ta njohë, sepse kështu e njohin besimtar ditën e kiametit Zotin e tyre. Edhe adete do thot, adete, ata që kanë qenë munafik, ata që kanë qenë munafik, adites nuk do të kenë mundësi që t'i binë Allahut në sejdë. S'ka mundësi. Nuk ka mundësi do të thotë, sepse besimtar t'i binë sejdë Allahut. Kur e shohin. Kurse munafik, kur dëshirojnë për mira në sejdë, nuk kanë mundësi për mira. Këtu shihet kush ka qenë hipokrit. Këtu shihet kush ka qenë ai cili e ka fol namazin shkel e shko. E ka fol thotë sa për njerëz, sa për sy e faqe. E këtu adite do thot do të dallohen ata. Edhe pastaj do të mire do të vendosit ura e siratit. Allah do që thot ngritni kokën tuaj edhe merrni nga nuri i juaj sipas veprave që i keni bën dunjo. Do thot që vepra që i bën besimtari në dunjo do të ish ndërrohen në drit. Ajo drit të cilën e shep besimtari ditën e kiametit do të amare për dy arsye. Arsyeja e parë është do ta shohë urën e siratit ta kaloj me dritë sepse është terr, burg, sikurse katran i zi, nuk shihet asgjë. Ajo e cila ta hopudhën është vepra jote, nuri. Edhe çështja tjetër është specie me të cilën ti e kalon urën e siratit. E këto vepra të cilët ti ban dunjo, a ditë ke për mi gjet me lenë Allahut. Ke për mi po. Ke për mi po, para se për me hyn xhennet. E a ditë i thuhet ngritni kokat. Edhe merrni nurin tuaj sipas veprave që i keni bërë. Edhe secili i jepet do thot nuri i tij. Disa vepet sa mali, disa jepet sa një pemë, disa vepet sa gishti i madh i këmbës. Jo më shumë. Kaç ka po vepra. E tash sipas atij nuri që i jepet aj ashtu do të shkon. Hipokrit do të mashtrohen edhe këtu. Sepse hipokritëve nuk ju jepet nur. Nuk jo jepet dritë. Ata do të kërkojnë, do t'i shohin besimtarve që ju kanë dhënë nur. Prandaj thot Allahu subhanehu ve teala, jo me yekulul munafikuna wal munafiqat. A ditë që do të thonë hipokritë hipokritët, lilladhina amanu unduruna naqtabis min nurikum. Kanë për me thonë besimtarve, shikona, na prisni edhe neve që të marrim nga drita juaj. Kanë për me kërku, mirë po nuk jo jepet atyte. S'ka. A ditë do të thotë për ta nuk ka nur, nuk ka dritë. Edhe në këtë rast besimtarët kur e marrin nurin e tyre, edhe vendoset ura e siratit mbi xhenem. Sa është i gjatë xhenemi, aq do qet ura e siratit e gjatë. Ura e cila është më e ulse sa çimja, është më e mprese sa thika ose se sa shpata. Para mendone se çfarë ure është. A ka mundësi ti ndonjë me kalu me një urë të tillë, e cila është më e ulse sa çimja dhe më e mprese sa shpata, ka mundësi, uran 2 metra ti frigosh, poshtë me pas zjarë. Pa që e kitë gjenemin poshtë, edhe vlon, prej poshtë vlon, ti e shef se është urë, edhe terë nuk e shef, edhe qepet urdhër, pa që tërë e kipër me kalu. Ska mundësi me ikë, pa që tërë dush për me esna për ta. Ska mundësi për me ikë. Edhe qepet urdhër, pa që tërë për me shku ati. Edhe ditë nuk flet askush. Ska mundësi për me folë. Ata që do të flasin do të qenë pejgamber të Allahut. Edhe luqja e tyre ka për me qenë Allahumme sellim, Allahumme sellim, o Zot shpëtim, o Zot shpëtim. E atë ditë kur do të filloj që të hecin njëri për tjetrin, nurin që e ke martin dunjo, që e ke marrë prej veprave tua, ajo ka për me të bo dritë kur do të hecish në përsirat. Nëse ke bo vepra shumë, ajo nur, ose ajo nur i cili do të hece, ajo dritë, do të hapet rrugën ke për me po udhën e siratit, për me kalu, e kalove shpëtove në xhenet. Nuk e kalove ke për me ra poshtë në xhenem. Poshtë është xhenemi, nuk ka shpëtim tjetër. E prandaj pejgamberi Allahut e ka thënë se disa do të qenë nga ata që do ta kalojnë sahab e mbyll syt shpejt. Disa prej tyre do të qenë si shkreptina,
disa prej tyre do të qenë si kurse shpejtësia një zogu që fluturon, si kurse kalorë si disa. Disa do të qenë, do të hecin këmba dorës, me këmbë dhe me dorë, disa zvarrit, edhe pi poshti prej gjenimi, prej anë shganxat, edhe kështu me gjak, me zjarë gjegur, me gjak, kështu do të hecin deri në fund sirati që ta kalun siratin. Për shak veprave, kështu e kanë pas. Ata hecin këmba dorë, me vete mbi vete i kanë gjunat. Për këtë arsye se në hecin shpejt. Sa ka pas ma pak gjunat. Edhe veprat e tyre kanë qenë shumë, aja të herë do të hecin shpejt. Edhe nuk ka mundësi për me raposht, jo. I pari i cili kalon është pengameri Allahut. Pastaj pret, e pret umetin e ti që të kalon. Një pas një, paramendone se sajnë me miliona, shpejt, me miliarda, mëso miliona. Plot edhe kështu një pas një. Që kalon, unë e ceka se do të anësh do të ketë ganxha. Ganxha që janë sikur se gjembi i sadani. Gjembi i sadani tash një gjemb i cili është këtë me therra. Thot pejgamberi Allahu nuk e di për mallsinë se sa është. E ata i prekin njerëzit, i gërvishtin. Ata i morin njerëzit, ua morin copat e mishit. Në varrët për gjunove se kibo. E kështu njëri hec. Edhe hec disa shpejt, disa pak më ka dal. Disa këmbador hec një këmb, e prek gjenemi, pastaj niset me dorën tjetër. Dikush shkon zvarr, dikush shkon çashtu kapët gjenemi e gjek prej poshtë, gjembi e prek prej anësh, gjunot kështu lan. Duke fillu prej momenti kur melek ta morin shpirtin. Para prakisht gjithë ato sprovën do një që nabin. Në lonë gjunat. Pastaj momenti kur miret shpirti. Pastaj ndëshkimin varë. Pastaj sprova e varët. Pastaj rinjallja. Qëndrimi urën e siratit. Gjersitja dite. Qëndrimi para Allahut. Ura e siratit. Gjitha këto vështirësit ti lonë gjunat. Gjitha në shkak me ti lonë gjunat. E tash në varët kur vjen ato i para stacionit fundit. Kur vjen se sot kanë bet. Edhe kështu me lena Allahut ke par me pa do të thotë se do të letohet nga gjunat. Ai i cili ka pas më pak, ai do të kalojë shumë lehtë. Ai i cili do të thotë shkon ashtu, edhe ka me vështirësi, atëherë do të thotë, ai do të preket nga ato. E ura siratit është rrëshqitje, rrëshqet, nuk ka stabile. E ti duhesh patjetër për me kalu aty. Ata që kalojnë janë tri lloj, një lloj kalon edhe shpëton. Një lloj tjetër preket nga gonxhat. Preket. Edhe ai çashtu shkon me gjak, me zjarm. Kambador, zvar, deri sa të mbrëj aty. Kurse ai i cili, grupi i tret, është ai i cili bie poshtë në xhenem. Për shkak veprave që i ka bërë. E ai do të bie në xhenem, edhe kur do të bie në xhenem, atëherë do thotë qëndrimi i tij do të qetë atje, pasi ka qenë prej umetit Muhamedi s.a.s.m. Ka qenë gjunaqar, ka qenë mëkatar, atëherë do të qëndron aq sa Allahu do të dëshiron sipas gjunave që i ka bë, edhe pastaj do të miret, do të nxjerrët prej aty. E nesër me lena Allah do të vazhdojmë të flasim për njerin i cili i fundi del nga zjarri i xhenemit, edhe i fundi i cili në xhenetin e Allahut azza wajel. Elus Allahun që Allahut na lehtëson këtë ditë, dhe elus Allahun azza wajel që ta mëshiron. Dhe elus Allahun që Allahu aditet na mësoj ta shohim edhe çati kënaqur me ne. Dhe elus Allahun azza wajel që urën e siratit na bëjë nga ata të cilët e kalojnë sa hap edhe mbillshit. Dhe elus Allahun që ta mëshiron nga gjunat, na pastron. Dhe elus Allahun që nga banorët e xhenetit ta na bën wa kullu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.